Vlora që li sezonin turistik ku kure fjallet qdo aktiviteti ishte sporti. Vendi bregdetar që këtë vit mban edhe statusin si qyteti Europian i sportit, bëri bashkë të gjitha pasionuarit pas sporteve ujore dhe jo vetëm. Organizimi deri në detaje nga Bashkia e Vlorës bëri që për një javë të plotë këtë qytet ta shoqëronte festa dhe aktivitete të ndryshme sportive. Që nga boksi, qitja, tenisi, ping-pongu, paragliding, hiking, beach volley e triatloni, Vlora kaloi një javë ndryshe. Vëmendja e veçantë ishte tek triatloni, një sport i ri në vendin tonë, por që synon të kthehet në një traditë për Vlorën. Sportistët garuan në tre disiplina, 375 metra not, 10 km biciklet dhe 2.5 km vrap, garues të moshave të ndryshme, por që i bashkonte pasioni për sportin. Arriti kjo aktivitet të gjitha pritshmërit tuaja? Po, faktikisht unë veç kam qenë lorë para dy javëve një aktivitet tjetër, ndërsa edhe tash në këtë aktivitet jam kënaqë maksimum, sepse është një varë shumë e bukur edhe qyteti Vlorës është ekstrem i bukur. Gjithashtu edhe shtegu i garës është i mirë. Sa të rëndësishme janë këto aktivitete për sportista, profesionist si ju? Janë të rëndësishme për shkak që kjo garë për shembull ka më pak stres, më pak konkurrencë dhe mundemi më kënaqë pak më shumë. Se sa ato garat e niveleve të kampionatëve botërore evropiane, dinë me qenë më stresuese, duhet çdo gjë me qenë precize, ndërsa këto jemi pak më të lirë pak edhe mundemi me shiru me të drejtën pak më shumë. Cili është objektivi juaj i radhës? Aktiviteti i radhës që keni në agjendë? Aktiviteti i radhës, janë 2-3 atlone në Tiranë që do i bëjmë, pas taj kemi kampionatin evropian në Portugali. Dhe pritshmërit janë maksimale, objektivat janë maksimale? Maksimale, pa tjetër që është cënoj maksimale. Se jo edhe në podium? Po shpresojmë që po, jemi të punu në atritim edhe zbashku me Federatën e Triathlonit Kosovës, cila është mbështetës e shumë e madhe në rrugtimin, jo vetëm timin, po edhe sportistave tjerë. Cënojmë që të arrim podiumin e majave më të larta. Faktikisht, sot bëj 22 vjeç, është dita dhe thash të bëj një ditë ndryshe, të vitë qyteti i sportit që është këtë vit, Vlora, një qytet i bukur, admirues për sportin, dhe gara shkoj shumë mirë, dhe normalisht edhe në podium, që jam shumë i lumtur, duke qenë që me që kisha dhe datë linje, dhe që unë u gëzuar shumë dhe më në qizura vendin e tretë, është një organizim shumë i bukur, bravo qytetit të Vlorës, bashkisë Vlorës, gjithë organizatorve dhe gjithë ekipeve që morën pjesë dhe gjithashtu duhet falenderoj edhe forcat armatosura për mundësin që më japin që marë pjesë në gjdo lloj aktiviteti ku ka për pjesë sportit, turizm dhe gjdo gjë tjetër. Sa të rëndësishme janë këto aktivitete për një sportist dhe sa të shpeshta janë sot që flasë? Janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për ne që jemi sportist, por edhe për amator të marrin pjesë, të bësh aktivitet fizik është mirë për trupin, për mendjen, dhe sa më shumë aktivitet fizik është më mirë do jemi në larkë spitaleve, dhe sa më afër njerëzve dhe sa më afër sportit, çdo gjë na bashkon më. Objektivi radhës që keni? Kampionati kombëtar i atletikës, që është në mes të muajit qershor, që po përgatitemi me ekipin e Tiranës, me trajnerin Taulan Sermasi. Ajo është objektivi për këtë vit, që është kryesori, pastaj garat e tjera ku dalin aktivitete, marrin pjesë dhe marrin gjithmonë që të jemi sa më afër sportit.